VMRO dhe VMNE do të paraqes padi penale kundër pushtetit për shkak të mosveprimit në kohë për parandalimin e zjarrit në Koçan. Siç thonë nga VMRO, kompetentët nuk kanë intervenuar në kohë dhe kanë lejuar që zjarri të përhapet deri tek qyteti i Koçanit. Derisa pushteti organizon të ahengje private dhe organizime të vonshme në meçkin kamen nga Koçani, gjithë ditën kanë ardhur apeli dhe lutje që të ndihmohet me avion që të shuhet zjarri. Askush nuk reagoi. Kush do të përgjigjet për këtë? Të njëjtët helikopter që nuk mundeshin të dërgohen në Koçan, më herët janë përdorur për ekskursionit të ministrave në për Maqedoni. Këtyre helikopterëve sipas tyre, dy vite nuk u është bërë servisimi, i cili kushton 400.000 euro, dhe për këtë shkak nuk përdoren. Kush do të mbaj përgjegjësi për këtë? Kanë harxuar miliona për blerje të veturave zyrtare, shampanja, whisky, ver, oktapod, ndërsa nuk kanë para për servisim të avionave që shuajnë zjarre, turp dhe mjerim. Për këtë shtojnë nga VMRO, pushteti nuk ka nevojë të japë përgjigje, por duhet të japë përgjegjësi. Dorëheqjet e funksionarëve të përgjegjshëm, siç theksojnë, janë hapi i vetëm i vërtet. Me Zaevin dhe LSDM në pushtet akuzojnë nga VMRO, shohim se ka mos funksionim total të sistemit.